Njësia rajonale e Ministrisë së Bujqësisë dhe Pylltarisë në Tetovë ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve që të denoncojnë dëmet e tyre në sferën e bujqësisë gjatë vërshimeve të gjashtë kushtit në Tetovë dhe rrethin. Një komision sipërfaqësisht ka bërë vlerësime në teren, ndërsa tashmë qytetarët duhet të njëjtat i paraqesin në zyrat e kësaj njësie. Dje kemi dalë teren, kemi bërë verifikimin në përgjithësi të tereneve, për shembull të rajonit Shipkovicës edhe Treqicës mbaz vitit kaluar që pa të vërshimin, e shkum në ato rajone që ishin vjet më të dëmtuar. Në këto dy rajone që ishim ne, nuk kishte dëme teksuara si vitin e kaluar që ishin 100% total shkatrume. Ne bëm sipërfaqësisht vlerësim, verifikim, si ta themi, edhe konstatum se nuk ka shumë dëme në tokat bujqësore. Po, tash, mbas vendimit qeveritar, Ministria e Bujqësisë është detyruar të krijojë komisione në Tetovë, ka di komisione, kuadrët Ministrisë Bujqësisë, ato kanë qenë të rendje, kanë bërë verifikimin, tani presëm palët, u bëjmë thirje, të gjitha palët të cilët kanë dëme në kulturat bujqësora, apo kafsh, çakajnë, dë vinë njësin rajonale këtu në Tetovë, të bëjnë kërkesën. Pastaj dhe dalim të rend të se cila pale, cila do parashtroje se ka dëmen kultura bujqësora apo ka është dëmtuar. Si pas u theci të njësis rajonale të Ministrisë Bujqësis dhe Pyltaris, në Tetovë dhe rethin nuk ka dëme të mëdha, por gjithse jam 5 persona që kanë denoncuar dëme. Në basë tonave tona ne që dëllëm dje, pam se nuk kishte në kafsh, nuk është lajmruar ashtë kush se ka dëmen kafsh, apo në basë zonave qytetarve apo fshatarve. Kështu që ne tani do presim të bëhen kërkesat, në teren do bëhet pastaj para bëhet kërkesa, në bazë kërkesës ne dalim teren për se cilën palë që do bëhet kërkesë. Deri tash kemi 6 persona që janë lajmëruar, kemi 2-3 persona kemi nga Reqica edhe 3 kemi nga Shipkovica që janë lajmëruar se kanë dëme. Kështu që në bazë saj nesër ne do të dy grupi, një në grup do jetë në Reqis, një në grup do jetë në Shqipkovic. Kështu që do bëjnë verifikimin e dëmet që është bënë kulturat bujqësore. Ndryshe për dëmet e vitit të kaluar, janë të kaluar procedurat burokratike dhe pritet që të holla të lëshohen tek bujqit që pësuan dëme.